Vlasnia për dy ditë ka nisur përgatitjet për ndeshjen e rallës, atë që do të luhet ditën e premte në orën 18 në Elbasan Arena ndaj ekipit të Kuksit. Ky i fundit po kalon momente as pak të në këtë kampionat dhe në pamjet të parë konsiderohet një sfidë lehtë. Megjithatë në kampin shkodran ky takim është duke vlerësuar maksimalisht. Në stërvitjen e së mërkurës kanë qenë pranishëm të gjithë futbollistët me përshtatim brazilianin Da Silva, i cili ka qenë në infermeri për shkak të disa shqetësimeve që ka patur. Pjesa tjetër e lojtarëve ka qenë në dispozicion të stafit teknik, teksa për përballjen e së premtes nuk do të ketë asnjë të pezulluar me kartona apo të dëmtuar. Kjo do të ndihmojë trajnimin për të hiç të zgjidhë sërish më të së mirë të performancionin me cilin të cilin do ta nisë këtë ndeshje nga minuta e parë. Ai që duhet rregulloj vllaznia në fakt është vetëm shënjestra e portës kundërtare, sepse në ndeshjet e fundit sulmi sa saj ka gabuar jo pak, duke bërë që skuadra të lërë pikë të vlefshme, pikërisht nga kjo ku që bluk nuk janë sot në vendën partë të rendidjes, por në të tretin, shansën e tyre për titullin kampion të ashme jenë me të pakta, por gjithësësi janë edhe 5 ndeshje dhe rinë fund, dhe nëse bëjmë mirë në to nuk përra shtot mundësia që të jenë ata kampion të vendit. Më gjitha të, të, 26 maj i ndeshje së fundin kampionatit është largë, dhe gjithë fokus e është përqendruar të këtakimi së prendes me kuksin. Skuada mirë ka gabuar jo pak në ndeshje dhe fundit, por kjo nuk do të thotë se ndaj vlaznit do të lue dërzuar. Për kundrazi, duhet a marrin shumë se këtë bëllafacim të vleshën për javën e 32 këtë uri superior sepse objektive e tyre kalojnë pikrish nga kjo takim.